Edhe në samitin e kësaj të martë në Brdo të Slovenisë, vendet e Ballkanit Perëndimor nuk ja dolën të siguronin nga liderët e Unionit një perspektivë të qartë kohore për pranimin në Bashkimin Europian. Propozimi sloven për arritjen e këtij qëllimi deri në vitin 2030 u hodh poshtë. Kancelarja në largim Angela Merkel argumentoi se presioni I afateve nuk është në funksion të arritjes së objektivit. Unë nuk besoj vërtet në përcaktimin e datave, besoj në përmbushjen e premtimeve tona. Pasi të plotësohen kushtet, pranimi mund të bëhet. Një afat do ta vinte BE nën presion pavarësisht nëse Ballkani Perëndimor plotësonte kushtet e përcaktuara nga bloku prej 27 vendesh apo jo. Presidenti I Këshillit Evropian Charles Michel deklaroi se ka ende dallime mes shteteve anëtare mbi kapacitetin e Unionit për të marrë anëtar të rinj. Ndërsa presidenti francez Emmanuel Macron pranoi se procesi vendimmarrës në Bashkimin Evropian po ecën shumë ngadalë. Ne kishim një diskutim të mirë. Dëshira jonë është që t'i japim Ballkanit, I cili ndodhet në zemër të Evropës, një perspektivë evropiane sërish në plan afatshkurtër. Ne duhet të përgjigjemi, kjo do të ndihmojë stabilitetin evropian. Por gjithsesi zgjerimi I BE-s me 6 anëtar të rinj do të kërkonte reforma në procesin e vendimmarrjes që po ecën ngadalë. Në deklaratën përfundimtare të samitit theksohet se integrimi I vendeve të reja në Bashkimin Evropian kushtozohet nga zhvillimi I mtejshëm I vetë Unionit. Ndërkohë, presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen deklaroi se bisedimet e bllokuara të pranimit të Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë po dëmtojnë besueshmërinë e Bashkimit Evropian në rajon. Javën e kaluar u thova në 6 vendet e rajonit dhe pash që njerëzit ishin të padurueshëm dhe të mërzitur me procesin e integrimit. Mungesa e vendimit për të hapur konferencën e parë ndërqeveritare për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut cënon besueshmërinë e Unionit. Komisioni duhet të gjejë një zgjidhje për mosmarrveshjet mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut. Në deklaratën përfundimtare të samitit theksohet garancia e pranimit në Bashkimin Evropian, por vendimet për antarësimin do të varen nga përpjekjet për reforma. Duke mirëpritur angazhimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor në këtë drejtim, Bashkimi Evropian miratoi një paketë investimesh me vlerë deri në 30 miliardë euro.